Mirë gjeta, faleminderit për ftesën Naim. Kemi qenë nga Kuvendi sot, megjithatë ishte paraport mbahet një seancë, nuk u mbajt s'ka aty Kurti, disa prej ministrave, opozita edhe një herë kritikoi çështjen e qeverisë kashi legislative apo ignorohet sipas jush? Po, unë po mendoj që domethënë qeveria Kurti vetëm është dorëzuar, për arsye se kemi që sa seanca që mbajmë dhe kryeministri dhe zaventë kryeministrat nuk janë prezent. Vetëm kur ka seanca, domethënë solemne që marrin pjesë, sepse seanca tjera nuk vijnë të përgjigjen as pyetje parlamentare. Ndërsa sot për herë të parë domethënë ndodh në kuvend, jo sot, por ka ndodhur edhe më herë në këtë qeverisje që ndahen pyetjet parlamentare veçmas, domethënë jashtë asaj seance veçanë parlamentare. Po, vetëm për pyetje parlamentare. Por ajo është praktikë pa parë. Po, domethënë po gjithçka tek ta është e pa parë, por edhe dje kemi pas seancë plenare dhe domethënë u hek për rendi ditës deklarimi afër rendi ditës që kemi si pikë. Domethënë kanë filluar prej pikave që kanë mbetë sepse janë grumbulluar një numër i madh i projekt ligjeve të cilat nuk po mund të kalojnë për shkak të vet numrave të opozitës të cilat nuk i kanë. Përveç kësaj që ishte paraport pra si pyetje parlamentare, a opozita me qasë kështë pyetje për ministrat, për kryeministrin apo jo? Po ka opozita dhe opozita mirë, po nësa e pash aty ka vetë ministri i bujqësisë dhe nuk dia pat ministra atjerë. Edhe i kulturës. Edhe i kulturës, nëse ka arma ma vonë, po. Sepse nuk pat ministra atjerë, sepse gjithmonë që ashtu e gjejnë kohën, jo jam jashtë vendit, su në folje po njësta nga jo dhe sekretari Komisionit për Integrim Evropian, ku i ftoi ministrin e punëve të jashtme, i ftoi edhe shumë ministra të tjerë, nuk janë nuk ju përgjigjen ftesës, se kanë obligim. As deputet fakt nuk ishte qas shumë, edhe një numër i madh deputetëve munguan. A do të thotë që tash kanë nis punën terren se për ne janë zgjedhur ato? Ka pas edhe komisione duke u mbajt, por nuk po ka nis fushata sepse vet zoti Kurti e ka nis fushatën për arsye se tashmë është dorëzuar dhe ne po presim që dita ditës më jap dorëheqje. Sepse kështu nuk shkon, sa më shpejt të shkojë vendi në zgjedhje është më mirë për qytetarët. Po, para se të flasim për zgjedhje, ishte edhe një komision anëtare se cilët jeni pra që në nuk u mbajt, pikërisht për shkak të mungesës. Po, komisioni i saj për këtë politikës së jashtme, punësimeve, domethënë politikës në ministri. Atë është kërkuar themi komisioni një komisioni parlamentar. Hetimor, domethënë për herë të parë ndodh ka shumë komisione hetimore të bëhen. Dhe nuk pozita domethënë nuk erdhi me ba korumin, munguan deputet e pozitës, që edhe aty domethënë është një keqe, sepse ata duhet të më ballafaqojnë me të vërtetën, dhe qytetarët tani më afërsojnë. Është e vërteta sipas jush. E vërteta sipas me dhe sipas të gjithëve, domethënë që i kanë pa duke nisur nga deklarata çesharake të ministrës së punëve të jashtme, duke nisur nga punësimet familjare nëpër ambasada, duke nisur nga punësimet e anëtarëve të partisë. Po shumë ka punësime familjare. Kujt? Të ambasadorëve, ka dy ambasadora konzul, nuk e di tash krejt që janë burë e gru me një vend. Më thonë këtu jo, këtu është skandaloz dhe kjo është skandal. Po, ndoshta kanë pas dëshirë kështu me punu bashkë me grupin. Po vesh ato. Ministri mi bashu dëshirat atëherë që ku po mbesin njerë që ka nevojë për punë, që nasa nuk janë të kualifikum të dytë edhe buri edhe gruja. Dhe gjithashtu duke u nisur nga ajo që kanë punësu antar të partisë guzës, ose nga partia guzës është ministria dhe zavens kryeministria ministria Gërvallja. Më thonë kam punësu shumë antar, ju keni pa kontratën maramense, ku 7500 euro paguhet ganija dhe ne ende nuk dim në atë kontratë se qka të punuaj njeri, qka ka bo progres në politikën e jashme, qka ka përfshi, dhe më thonë, në atë kontratë, me qka unë nga arkuaj njeri me punu, kur dëri me tani ne kemi vetëm regresa e për këtë politikës e jashme, nuk po foli për skandalet, dhe më thonë, një është skandalet e ministrës, që kanë qenë qesharake, sim postime, sim flitjen e ambasadorve, por nuk kemi progres, nuk kemi asin takim bilateral. Nuk kemi njohje të reja. Nuk është takuar. Nuk kemi antarësim të organizata. Po nuk kanë kry punë. Me tazën e ministra me... Po s'ka takime bilaterale të mëdhaja që është edhe zavendës kryeministre. Më thonë takuat me shtoj edhe vendet e rajurit më ajtë sesi, edhe nëse që kam pru situatën edhe me Shqiprinë e lima me vendet tjera. Më thonë këto janë keqë për shtetarët e Republikës Kosovës, sepse kanë fitu një 51% me i përfaqësu ashtu si që është më smiri. Mirë, po tash kemi një hyjë në vitin e 4 dhe në politikën e jashtme është zero progres, më tani jemi regres. Për dallim pasën nga liberalizimi i vizave dhe vota për në po fazën e parë të Këshillit të Evropës. Asnjë nuk është merit e kësaj qeverie, sepse nuk jam plotësuar në ato tre kritere, domethënë për to tre vite. Ju e dini që për herë parë qeveria që uan sukses të vetën. Nuk është sukses i kësaj qeverie. Ju e dini që në vitin 2016 kur Kosova ka qenë në pako me Gjergjin, për lavin për liberalizimin e vizave, ju e dini që ka qenë çështja e demarkacionit, ku këta njerëz ku sot do të heqin shtetin, më thonë e kanë gjujt kuvendin me gazlë cjellës, kanë bërë protesta të dhunshme ku janë mbytë edhe njerëz për shkak të vendimeve, ndërsa tani kanë harruar të gjitha. Liberalizimi
i viza vu ba fal punës së mirë, po thon të gjitha qeverive, sidomos qeverive paraprake, sepse kanë punuar shumë. Jo, qeveria Albin Kurti, ne për herë të parë kemi masa nga Bashkimi Evropian, e po mendoni se kjo qeveri i ka përfunduar liberalizimin e vizave, po ka rak, ka momentum ish ashtu. Puna Ukrainës e puna shumë punëve tjera që patën, sepse s'kan as pak mërit, as Këshillin e Evropës. Ju dini që u punu ma herët. U punu ma herët. Po veç aplikimi ndodhe edhe pikrisht në qeverinë. Pse tash po të bëhet vendim i mirë, më thonë mi dhan toka manastirit dhe çanit, kur ai vendim ka qenë ma herët nga gjykata kushtetuese dhe Albin Kurti ka thonë qysh mi jap na toka manastirit dhe çanit. Më thonë, na e dina që ky u zhdesh më përkra ky vendim, sepse LDK-ja i beson gjykatës kushtetuese, po përkrahet nga një njeri që ka qenë shumë kundër këtij vendimit, që ka bërë protesta për tokat e manastirit. Do të thonë, krijt luftën që ka bërë ky që 20 vjet me armë pushtet, e pas ka bërë mi bashkë vendime vet. Me jap tokën e manastirit, toka manastirit, me bë asociacionin. E me bë shumë tema të tjera me të cilat ka marrë protesta dhe ka ardhur në pushtet me ato parime. Mirë po tani, ma nuk di që ka me dalë me lyp votë. Më thanë kur të gjithë ato i ka haru i ka shkel. Ju e dini mas pari për dialog. Jo nuk ka kartë, cila është karta. Ju e dini për dialog. Mund tjetë luftimi i krimit korupcionet, situata në veri, shlirja e autoritetet. Ka luftimi i krimit dhe korupcionet, ku njerës të tina janë gjithë dit, janë në prokurori. Ju e dini qiftin e Martin Berishaj, ku pe orës të i dhe në zisa ora kam betë në prokurori të marë në pytje. Ju e dini që ka qenë para burgem, antar i Livizës dhe Zvendosje, më thanë Nagib Krasniqi. E shumë, një dini që asamblisi për ekstazi që u zanë, më thanë një herë ka ndodha e ka ndzanë në përkufi, para ndo sa ka qarkulluaj, sa shpesh ka i ka ra me qarkullu, një herë është ndzanë. Më thanë, për cilin krimi korupcion, po foti që nuk egziston, egziston. Kontrata një burimore, 781 kontrata burimore janë dhanë, më thanë, dostave të vetë. Po tirën e ty, jena bashkë vendat, më thonë, na jema, bebojna qëta për negociojna dhe pëndojna qëta për gjysë, më thonë. A kësham pazari me dosta, me familjare, me plët njerës tjerë. Thonë, këto janë... Kështu i kanë bo, ministrat? Po. Si të mëzë, më thonë, keko... Po qeveria, po thotë që ma shumë kanë komuna se sa nivellit qëndrore. Nuk kësha, na jenë, unë jam ato si deputet me përfasu qëtetarët Republikës Kosovës, më thonë, nivell nacional, për komunat e ti thrasin atat komuna, vle të miren vesh, edhe aty ka opozite dhe komuna, le dalin ku vendet e veta, se cili, le ti qesin ku shka jepi qka. Unë jam sot këtu me folë për qeverin, më thonë, për nivellin nacional, jo për nivellin komunale. Po, dhe pra, nuk keni dilema, dyshime se këto kontrata qojnë të mundësit e korupcionit. Korupcionit, më ta pika me madhe korupcion një kontratat një bërimore. Kontratat një bërimore jepet kur dishka është jashtë zakonshme, ose është... Po, kryesë është në rast urgjente. Po, në rast urgjente. Jo kontrat bërimore për sigurim, për kekun, mi jep dostit vetë. Ju kontratë burimore për sanet ma thjeshta që ka shumë njerës sirë që kanë, do më thonë kanë mujtë me apliku ku me ditë sa njerës, jo veç ty për të thrasë edhe për marën vesh qëto për qëto. Thonë, këto janë skandalozë, këto është krimi maj madhë. Ta një për rezervat shtetërore. Edhe aja ka qenë një kontratë një burimore, sepse Albin Kurti ka thirë dosën e vetë rridin, dhe ka fut për rezervat shtetërore, ka ja parë dhe mali s'ka qenë kërka. Base jo direkt Albin Kurti, mund pa këtë tjero ministri. Albin Kurti të është sepse a i ka najtë vetëm në atë fura, qka është ajo rrugës për gërmit e rritë? Furë dhe restorant. E të më thamë, para ndot të sikur ne me qenë pushtet mi bëa këto shfarë protesta dhënë që kështë pasin shesh. Po që s'pi bënë LDK-ja? Po nuk është LDK-ja e dhunës, nuk ka njerës, nuk ka votus. Po nuk në shkojnë e vektonemi parti demokratike, të më thanë, kime mekanizma tonë, kime qenë ma konstruktivi, mundu me ba matë mirën për qëtëtarët publikës Kosovës, mi për dhe qëta propozime që na i kime jep, kësaj qeverie, ma asë njënë nuk jënë marë, po mi për poplë është ka edhe. E LDK-ja pra këtë loj opozitën, po dëshirën ose po mëndot ta bëj për mes këtyre komisioneve hetimore? Jo, edhe komisioneve hetimoreve, edhe seancave, kur po kena seanca plenare, për mes medjave, për mes konferencave për media, gjithë dhe ditë jemi takimi shtetarë të Republikës Kosovës, të i dëgju halët e tyne që janë tepër, janë të stërnë nga arkuare dhe janë shumë, janë varfru shumë, sepse ju e dini që gjithë dhe sen tash është 50% më shtrajt, rogat nuk janë rritë, më thonë lidhe që farë inflacioni kemi. Kjo është qësu se ne kemi e propozime tona që më hek të vëshëja nga produktet bazë, më hek akciza nga nafta, mirë po si kanë marë parasysh dhe ndërsa jenë po të njëtit njerës që kur kanë arë në pushtet, kanë thonë që kanë me hek të vëshën, buka ka me qenë malirë, qumsht i ka me qenë malirë, jo, tash gjithë shka o dyfishu. Ju e dini që Albin Kurti ka thonë që ne po flemi energi elektrike, kemi energjit mjaftushme dhe më thonë po pagu një ashtrejt nërsa tash, njëherë e ka shrejtu 100% ma shtrejt, nëmërsa njëherë në dytë edhe 15%. Tash është zbrit 8%. U kur gjusë është aja, prapë është energjia shtrejt elektrike në Kosovë.
kur ai ka thënë ani mi flem mi energji elektrike ndërsa tash çka pi vrafron qytetarët. Ju jep 100 euro në dhjetor, një anar ja merr faktura të energjisë elektrike son 100 euro. Kjo është skandaloze. S'ka pas do një temi sukseseve dhe jakurti që atyre 3 viteve? Jo, për mua asnjë sukses nuk ka pa. Kur farë sukseses janë këtu? As në ekonomi, bedenin, varfria, shëndetësi, ku janë sigurimet shëndetësore, që të ditë kemi ike të mjekve, ti me shku një operacion ma tjeshtë me ba dush me pritë në janë me mujë. Nuk ka ba në esencialin për spitale. Flasim për infrastrukturë, asnjë rrugë se ka përfundu. 2-3 herë ka qitë të ndër rrugën Prishtinë Mitrovicë. Da din sa pa kilometra ka pas. Po let punohet, okay, let përfundon. Mirë po është viti 4 të qeverisës, është deshë më krymë fillim. Kolonat e gjata, ti shtash më nisë me shku mushra, din sa kime mbet. Po edhe këto përta qeveria, që pëse si kryten këta maherët, që na i laneve këto. Ate, pëse kanë ba fushata me arnë pushtet? Nëse ju në kanë të në qëtu pun të këqia edhe që si në krymë herët, pëse kanë vrapu me arnë pushtet me marë? Me përmirësu situatë. Për 3 vjetë ishtë deshë më harru rruga Prishtinë Mitrovicë, vitin e 4 tjena. Po tash para fushatës me thonë që po kryna diçka me prenin shërët, a ke po gjithka shkojnë. Po lidhë në atë rasti pediatrisë Mitrovicë para 2-3 ditëve që kanë më kam ftu, ka qenë amandamenti jemi që ka kalu në komision, dhe më thonë e kanë marë si amandament Fakt, komisionit. Fakt, ki qeveria i mori lavdatat. Nuk i merë qeveria lavdatat, sepse ajo, ajo është donacion, dhe më thonë i disa njerëzve të mirë, të cilë jetojnë në Mynhen, shoqatë është ajo, kom taku shumë doktora, por herë parë kërë kom paracit në kuvend Kosovë, dhe më thonë, 2019. Jo e keni paracitur, a? Amandamenti ka qenë imi. Mu më ka thirë vetë një person, një doktor, nga Mynheni më ka thonë, po vjen ti deputet e re, kusht ka thonë më marë me këtë rast? Si i vike intereson që është dikush ka që rrë, po i një cënë diqka. Une, i kom qumi kontrolu vetë fëmijën e vllatë e pediatri Mitrovicë. E din kur kontrolohen ata? Në Përdhesë. Tëse dhe toka është me uju kanë atë. Edhe, kom fol me doktorin, më thanë që kanë drejtëri pediatrisë, Rahim Erovsin, edhe më ka thamë po është një problem që është në betë pediatri e re për 50.000 euro, nuk po në ndimon kërkush, e kom basi amandament të kohën kur kemi qeni qeveri, qeveria ra, e kumë ba mandament, më thanë qeverisë në kurtit kërër tani 2021, më thanë e tash në 2024, më dheri tash së përfundu. Po kjo nuk është përfundu, falë qeverisë. 2-3 vjetë në veç një aneksi aty, i pediatrisë? Më thanë, veç për 50.000 euro kam bje që kjo punë. 50.000 euro? 50.000 euro, më fund me shku me prej shëritin, kredi kusht tjetër, e jo njerës që ka njep mira euro ma herët, që u ba ndërtesa. Kush e priti shiritin, ishte vitia dhe... Po heq, veç qeveria nuk është desh më marrë me këtë punë. Hajde, vitia po. Ama jo kryeministri, kush plot njerëz ato që kanë, e njerëz kompetent, që kanë një pare, më thamë, prej temelit, kanë qenë ato, por nuk i kanë ftu me prej shiritin. Ata në ashta, qa shënë të mire, qa shkanë ba shumë, nuk ju në kanë që pa tjetër me dojë. Po i ndesh më ndi... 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 Po Jo, Halil Kastrati. Qësë është e Kosovës eqë? Ata jo njerës Kosovës, që jetoj njerës, që kam ba një pun tepër të mirë, në më thanë për qëtëtarët e Mitrovicës, e veç unë e di që ka kumë pa një pediatri dhe ata që jetoj në Mitrovicë, që kanë që fëmine ty në, që kur kanë që jetës. E dhe thënë i pra që këtë i mori meritat? Por nuk është merit e kurtit. Nëse i shdesh me kanë merit e kurtit, pëse se ka ba mi njëherë qatër kër u ba mandamendi, për dëri tash, këtë kohë në fushatës të i rujt. Nuk mundet mi qitë hi syve të shtetarët dhe njëtës Kosovës. Veç adit e kam pane për rjetën social Facebook, tek sa edhe zërtarë të vendosjes. Kam qenë eftume dhe nuk kam shku se kam pas një punë, po veç zërtarët e ka shpërda lajmen e suksesit, po nuk ka qenë sukses i tyre, po mirë, po kur është punë shëndetësia do të me qenë bashkë, për harrojmë krejt, po nuk ka qenë sukses i tyre, ka qenë një sukses dhe disa shoqatave, disa njërzve krejt tjerë, që kanë qenë prapa skenave që atë nuk i ka punësia me dalë me prej shëritje. Që të asha kure ka bo, po, qërë pas blokimit për 8 vite, thëtë funksionalizohet reporti pediatris në Mitrovicë. Objekti me standartet larta, pajisje mjekësore të gjeneratës së fundit, 19 dhoma në të gjitha pajisjet, 25 shtretër për hospitalizim, dhoma për mjekim intenziv me shtretër të pajisër i po. Alben Vitis, para 2 ditësh. Që ashtu ka qenë, mirë po, meritat nuk është deshme marë qeveria. Po, i bje që qeveria fa në asnë cenë se ka ba dikur që i ka dhanë qëtu 50.000 euro, po ka jep edhe presidenca dhe Alir Kastrati. Mirë po, nuk më nështë me 50.000 euro me ba një ndërtesë që është ba pediatria. Për 50.000 euro kjo metë më funksionalizu dhe më thanë disa nëzimë, se se, më thanë, temelin e këto sanë e tjera i ka ba kredi kusht tjetër, që sështë përmend atë, ama meritat i ka kredi kusht tjetër. Me njënë prej doktorve që më taku, më thanë është, ajo u ka një shqetsum,
Pa vëdim që ka ndodhë, më thonë, më të thirë ty më ardhë që përprejt një shërit edhe ty më supahje që ke me disa euro që ke mbledhë në për Gjermania. Ishte ndi keq? Po normal që ndi keq, po s'po du më përmen emra. Normal që ndi keq. Ka dhenë shumë pare? Po ka dhenë, se një ndërtisë sot me... Më që bërë një ndërtisë ka që të bukur që ju baja. Me sa pare me ndonë që... A është i një rume që vëllim nga qeveria, apo ka mund të mësket kujtës të këtëtuarit? Qeveria me sa duket nuk e ka dit asë që shka ndodhë puna ma herët, veç që kam pa që është gati, ato di shka ka ndodhë një gabim që ata si më kanë adit në randin e parë me preshëritin. Si të qoftë, tek dorëzimi, si që pëtë një kurtit, pra pashmangshëm, po shkon vendi drejt zgjedhjeve? Po si mos me ka ndorëzim për kur nuk vjen seanca, nuk ju përgjigje qytetarve. A ke pati diçka të bave, që shku të prej shirita, të më thanë është dërzu, është fushat. Jo, shkon dhe pjesën veriore. Opozita për kritikat pjesen... që s'po prej shirita, se s'ka punu. Po për prej shirita dhe një mundi të tërkujna që u ba, s'ka punu. Ajo pun që u ba Mitrovist, të kazova që u ba. Një rast. E plët pun tjera. Sa ka met, sa kilometra ka met magistralja Prishtinë Mitrovicë, shumë shkurt, më tha nuk jo në që ka bakra, edhe këta s'kan mujtë për sotri vite, ma herët me kryqa të kilometra të kilometra që kan betë, deri sa kan gjetë njerin e vetë, mjep të njerin njerëzve të vetë. Tu jenë shesuse. Pa, edhe... Këse kan marrë një 51% na jem, ju kan besu qëtëtarë. Pa... Edhe qka kan bo? Por që me kritë parime që kan nërë pushtet, me asë një me të gjithat i kan shkelë. Në basa veriu është situatë tjetër. Qa veriu është pjesë e Republikës Kosovës? Qka bëhat, ka që madhe që Albin Kurti me zdisa gjipa, me të nërësigurim shkon veri? Po në mërë pjesë Kosovës ka shku, qka më bëha ka që madhe? Unë edhe vetë këm shku, këm shku pa sigurim. Po qysh nuk kanë shku na em, kanë shku dhe shumë shpesh. Kanë shku kërësisht në një pik të caktuar, jo në objekte komunale, jo në që mbranda qytetet. Ure saherë dhe se këm bëha të madhe, dalë në shëtitim në familje, kështë që këna bëha tje. E qka të bëhaj, që ta shënë zedi, kush ka më bëha kryetari komunat? Sër prap. Po s'ka lidhje, sër prap kanë më bëha. Kush më bëhet kryetari? Po vishka më kësi që ajë që ka qenë ma herët. Sovranitet ka pas gjithatje, sepse atje kanë qenë policia Republikës Kosovës. Ajo ka qenë pjesë e Kosovës, është edhe të të mbetët. Jo kjo me dalë me thame zisa sigurime. Po, e të situata e sigurisë ka daluar dhe dalën. Po, jo, përse nuk është edhe levizit e qytetarëve gjithashtu dalojnë. Për para nuk është që qashtë që shumë ke mund dalësh në komunat në rjore. Vesh nuk e këna ba ka shmadhe me qitografia. E këta po e bëjnë madhe. Këta të madhe, nuk ba të madhe me shku me 20 vjetë sigurim. Tani me shku me familje, kështë në që, a vëdhen që përpara i s'ka di qka është Mitrovica, këtë tërka o mirë, po ta është figurë politike, dhëtë me dalë më shëtit e asajde, jo, dhëtë me vetë ata qëtëtarë që ka njëtu maherët atje. A dhe sot kishën shku Ministri Svesta dhe Albulena Hajiu, kanë shku në një... Në një shat, na e më shat, dhëtë me shku dika. Në një vilë që aty ka jetuar aji që ka qenë të merë për banorët asajone. Kryet terroristi Milan Radojqi. Po, edhe dalin këta marri me riqa që napi konfiskojmë pasurin e tina ju, ata përbën sistemi drejtësisë që këta, kur t'ju qetë mirë... Prokuroria speciale. Po, kur t'ju qetë mirë, thonë njën të mirë, kur t'ju qetë kesh, ata janë korruptu me, ata janë me këta. A përshet që ka është të ndodhë? Ministrat nuk marrin pasurit, kërkojna. Ato për merë prokuroria, për merë drejtësia. Jo Albulena Hajiu, jo Svesta. Po dhe që është një farë dhe politike që të qëndirit qëtë. Së është politika, jo, është krejt prokuroria. Janë disa rrëthona që kryohen më ardirin të qajupik. është prokuroria, bre. Unë sot me që unë i lanë, pëse atëherë nuk për marri njës të vetë. Ku jo njës të vetë, që s'pëqesin para policisë. Pëse nuk për gjendën e halatë një shka për... Dindë që krejt u bënë në avokat Martin Berishaj, kur i dul landa, kur i dul skandali. Albulina Hajiu të presidenti, atë ministri e krejt. Po, përgjigjet para prokurorëve tash. Po, qka të ndodhë, a për mbajnë më sheft krejt? Po, me gjithat, po jo, se kje është prokurorisë, prokuroria i ka o procedurat. Konfiskimi, i pasurisë. Sëpse dhe kuti e kritikon të prokurorisë speciale për asë në dhe dhe qishit. Dhe më thonë, është merit e prokurorisë e drejtësisë që mjerën. Svesla, Albulina Hajiu nuk kam pozit me konfisku kur gjëhesh. Janë ministra... Dhe prezencën e tyre në vilë të Radio Qishit, thëni pa shfryzojnë për vota? Po, normal. Kur mas një muje ki zjedhët, kur kanë më maqet muje dhe atje kanë marrë, jo në vilë tina, po në kryetarë këmunam kanë me qenë këtë dikush tjetër. Po, dhe që është rësëshme me u sekuestru vilat ose pronat e një terroristi, kriminelli? Po, thomë dhe që kanë bërë keqë. Po, nuk është që a meri që jënë të marrë këta, ata për bënë sistemi drejtësisë. Prokuroria. Po, që kjo sistemi drejtësisë ka qenë edhe para tyre, apo jo, edhe para 20 vjetë. Po, pëse këta pëthojnë maherët, kur pja uksen gjukata kushtetu, se pëse pja uksen lënë, pëthojnë ajo gjukata kushtetu se është e kapëm. Pëse gjukata kushtetu se ka rëzu edhe kryeministrin Abdullah Hoti, e presidentin. Pëse ka njerë poshtë të keqë, atër ka qenë e mirë.
Do thënë që këta pajtohen me sistemin veç kur t'ju bjen këtyre të marrë? Po normal, po i këni pamërë, nuk di a ka që qytetari Republikës Kosovës që nuk e din se qka e në t'u bëa këta. Kur t'është mirën e tyne edhe maj keqit kuft, këta e në regullë, si del di qka ke... Po e këni pa jo vetë, po njësën pe Lajçakut. Sa njëri ju pa gjujtë kur t'bën di qka. E tash i pranon propozimin e dinarit, propozimin e asociacionit, kriti pranon për qati njërit kesh Lajçakut. Po, tha ishte konstruktiv. Po, edhe më thonë para sove, të përqeshë, të thonë, ajo është një anshëm, mësa në i kemi poqë, njëherë ka mujtë me qenë një anshëm, mirë po dhe këta nuk kanë ditë musil me alatë. Nuk kanë ditë, edhe kanë prugjenë në këto që shoshko Kosovë, atë në masa nga bashkë me Evropian. A përse që takimin e radhës të ketë diçka konkrete për dinarin? Po në mendoj që vetëm e ka pranu. Po, ajta që po, fakt Kosovë e ka pranu. Po. Dhe ka qenë këj po njëti njeri që ka thonë nuk du me diskutu që në dinarit asë Kosovë. Po dhe tash po thësë të diskutuat. E për qka u shku atëherë? Këtë temat, këtë mediat kënë? Veç modalitetet se se të financohen në sërbet në Kosovë. Por jo dinari, jo regulloria. Tema e dinarit dhe më thonë është shumë tem që është dishë më diskutu nga organet e brendshme në Kosovë. Jo më shku mu ba pjesë e dialogut, po këta e bënën. Më thonë pe krizës në krizë, pe veriut këtë dinari, tash i dele asociacioni që ka pranu tokat e manatirit, veç këshyrë, si të bëhë diçka, kesh këshyrë më marrë me nëjë krisë. Se po thënë i tash dele asociacioni? Si të bëhë diçka, e bëhë një dinarin u qudje, dhe më thënë e pranoj vendimin për dinarin u qudje, për shkoj një veri, për shkoj të dalë volena, api marëm pasë një rrët e qiqit. Pra kejtë këto në verijen për me shpam? Verijon, po jo, kanë më zbulu shumë shpejt pas gjedhe, kur të mbahen, qëtash, që gjithë sen ka me dalë në venin e vetë, qysh ka qenë më herët. Pas gjedhe në veri, po, mirë, po, ti shkarkoj kryetartë, shqiptar, tash kam të bëhë kryetar sërb. Sepse shumica e anat sërbat, je votojnë ma shumica ka sërb. Edhe ajo është normali që kanë me qenë sërb. A më jo kime dalë me marë me rita, me tha një bana, si lash më shkarku, e bënë një ozim prap, ata i ka shkarku vetë Albin Kurti, me ozim me pa ozim, për mi pru kryetar të komuna mi ba sërb. Në tek asociacion që pëdhëni tash së shpejti do të bë... Pse më dhëni që së shpejti mund... Po ne i pamë që dhe kvinti që tanë me dërgu në gjukatë kushtetuse. Ku? Gjykatë kushtetuese. Po, ne normalisht ka qenë kërkesë vazhdueshme. Ka qenë kërkesë vazhdueshme, po, po tash ju e dini që po, me datën 16 prill. Për këtë takimin para dy ditësh e patën me Osmanin këto shtete me tre liderë të fakte, me Kurtin, Osmanin dhe Po, edhe ajo letra që ka shkuar për tre liderëve, do të thonë ka shkuar që asociacioni u pranua dhe shumë shpejt ka më shku në gjykatë. Edhe ky takim tha, po thoni që erdhën kohën e saj. Mirë, po i referohem deklaratave të Albin Kurtit, pa thënë se më bën një draft tjetër. Pa thënë që kam çu komente, e tash na nuk po dina çka tu ndodh me ta. A ka shku në gjykatë kushtetuese, a ka shku komente, a pe bëni draft të ri. Unë me sa e di, a e ka pranu qatë asociacionin që është marrëveshjen e orit, që nuk është asociacion. Është për te asociacionit, është autonomi më e madhe, me kompetenca ekzekutive, është një marrëveshje më e keqe se krejt marrëveshje tjera që ka imbat 2013 dhe 2015. Po, shëbaja po e pranën. Edhe LDK-ja të të dëgjojmë shëbajon. LDK-ja, ne kemi thënë, asociacionit që ka bëha Kurti, për neve është e papranushme. Po presin verdiktin e gjykatës kushtetuse. Që shka qenë 2013 në 2015. Po pëse, po pëse që dërgën Kurti në gjykatë kushtetuse? Po ishtë deshë me dërgu. Qashtu, a i ka thënë mërë, a i ka që, a i tre lider të shtetit i kanë që letër për këshillën Evropës, dhe është nga shtetit e kvintit, ose lede, lede të hekët. Po vetëm nuk është si kusht realisht asociacionin. Kusht mëre, apo thojnë sarë për dalin për folin, marveshja e Bruxellit, marveshja e orit duhet më implementu. Qatë marveshja ki vetë menagjimin e komunave me shumit sërbe, që është autonomi, asociacion për te asociacionit. S'kem që ato mbyllë gjithë shka, dhe më tonë është marveshja me e keqe për këtë aty në qajnë bëderi me tash. Ju e dini që asë marveshja e stabilizim asësimin se kam përkra, që ka qenë marveshja e parë, kontraktualin bez Kosovës dhe Bashkimit Evropian për integrim në BE. Po veç tash, tash nëse është i keq. Ti po thua kanë liberalizim të viza, po jo bre. Sa i përket integrimit kanë qenë po këta të njëjtit njerëz që i kanë ngjesh proceset integruese të Kosovës dhe janë të ngjesh dita ditës. Tash nëse është i keq ky asociacioni që po thonë se pritet të dërgohet në gjykatë kushtetuese. Atër duhet ndalë, apo? E keqa duhet ndalë. Po normal, në të presim që unë nuk ka gjykatë kushtetuese. Qeveria tash, LDK-ja është në opozitë. Ne presim njerë që ka përto gjykata kushtetuse. Vendosja e ka ndalë në pozitë, realisht, prej pozitës e ka ndalë asociacionit. Vendosja e ka ndalë me arme bëha vetë dishka për të asociacionit. Na pedina ta shaka bëha Albin Kurti, me hinë histori me dishka. A njeri vdes me hinë histori, po e ka gabim se në këtë mandat ka hinë histori vetëm për punë në këshia që e ka bëha Kosovës. Kë shërimi ti pra me hinë histori? Histori, a e dinti që gjdo ditë këndjer luftë.
Dhe kërkosh asnjë investitor i jashtë nuk vjen, i jashtë nuk vjen me këqyr konsumimin e sutë diçka pituta. Dhe prej zyrtarëve të tjerë, që balkoni është luftë, kryna e u kry luftë tani me 99-ën, i ki alatët këtu që po të mbrojnë. Jo luftë mitut qytetarët e Republikës së Kosovës, ti dush mi jep motiv për jetën e jo me thonë luftë çdo ditë thirrin për jashtë, nuk mund na me ardhur për bajram se nuk dihet pi një lajme që në Kosovë luftë sane. Jo bre. Edhe deni çet nivel ka shku frikat. Po normal, mu vetëm kanë thirr familjarët mi. Çka po ndodh se po shohim që po thot kryeministri kështu, sepse ai çasoj ka është njëri kriza. Më thon sa që çon i krizë nis krizën tjetër, nuk mundet me jetu pa krizë. A kriza dhe kurti janë jo. Jo. Po vetëm sa i përket, mundësisë për një konflikt, për një luftë, nuk vjen vetëm nga goja e kurtit, vjen edhe nga gojë të tjera. Jo, bre, kjo është se kjo këta duhet me dalë një tregu votuzve të vetë që ka pranuar asociacionën, duhet me kalt pak një luftën e diçka. Ne këna pësuma politikën e kurtë, ne këna ditë gjithë, po votuzit, po mdo këtë edhe ta pedin tash. Pra, kej kjo po bëhet për thënë që për ta shitë, ta shibije, asociacionën si pas jush. Qytetarët e Republikës Kosovë duhet me ditë, Albin Kurti, ka jep toka manastirit, ka pranuar asociacionën marrëveshje me keqa që u bënë ndo njëherë, dhe tani po kshir me marr merita për Verion, për Verion jemi ka mbash gjithmonë kontestuar për kundër pra konfiskimit të asaj pasurie. Gjatë këtij muaji, është hapi i dytë për me 16 me sa di me 16 prill. Për këshillin e Evropës, ndërka që në maj hapi fundit. Deri në çt periudhë dërgohet në gjykatë kushtetuese, a duhet të dërgohet në gjykatë kushtetuese? Po tashun në spidim marrëveshjet e mbrëmshme çka i kanë këta, se këta e kanë pas një dialog tip që s'ka qenë as pak transparent. Dhe kanë qenë po këta të njëjtit njerëz, kur kanë qenë në opozitë që kanë kërku kryeministri para dhe pas çdo takimi marrë me raportun ku vend. Kur ka ardhur ky? Ka ardhur ka po çka do të thotë ka. Raste, po ka shku, nuk ka nejt. Besnik Muslimin që sa aftoi marrën komision për integrim evropian me tregu për çështjen e dinarit dhe ministrin e punëve të jashtme gjithashtu nuk vjen, nuk e, është obligim kushtetues të marrë me raportu para deputetëve edhe në komision. Po për ju, për LDK-n cila është rruga? Realisht ose a ndodh para majit? Dhe çka nëse s'dohet para moje çështja e drastatutit? Nuk kena informata na. Nuk kena presë në shku në gjukatë kushtetuse dhe mi këshyrë verdiktin e gjukatës kushtetuse, mirë pa e marveshje, si që kemi pa, dhe më ta, në marveshje në orës, në marveshje në orës, në marveshje në orës, si që ka qenë marveshja 2015-ës? E po ta është të shumë të presë më rezultate, nuk muna me folë prej ta që ka se sëpësion në gjukatë. Asociacioni, a me rrugë para apo pas gjedhjeve? Asociacioni ka marr rrugë, do të thonë kur kanë pas marrëveshje, ka marrë një vit. Duhet një zyrtarizim tash, i duhet çfarë zyrtarizimi bie që ka pas marrëveshje që janë në shkumë me Kosovën dhe Serbisë. Asnjëherë. Do të thonë u kanë ajo që kryeministri Isa Mustafa e ka bind Vučićin që Kosova ka organet e veta, ka kushtetutën, ka gjykatën kushtetuese dhe ka bind çat verdiktin që kanë marrë kanë çu gjykatë kushtetuese jo pajtu. Sa Albin Kurti, më thonë, as ka në shkrim, po ata ju në pajtu, sepse u ka një marveshë që u ba mes dë njerëzve. Më thonë, prej 2013-ës, Isa Mustafa e ka bind shtetin sërb, që Kosova ka gjykatë kushtetuese dhe ata e kanë pranu, sepse ka shku verdikti në gjykatë kushtetuese, më thonë, e kanë kthyneve ata gjykatë kushtetuese, i ka shti me besu, më thonë, institucionë në Republikës Kosovës. Në tërsa Albin Kurti qka? Po mirë, tash edhe kje shkën gjykatë kushtetuese. Po prisim, nene, si këshumë dëgju ata, deklaratat e tina ka shku, ku me bani draft tjetër, ku më qu komente, ku je tash? Jo dini sohar ka thanu, nuk po shkojmë marveshën, nuk e bëj këta, nuk ullna me dialogu dëri sa gjetën të pa gjetërit, ku e në pa gjetërit sët? Ku më ullë me diskutu mas pari me nivelin lokale, s'ku me shku mullë me voqishin, takimin e pare ka pas me voqishin. Thanë, me plët pari me qka ka ardhë asë njane në të ka përkaj. Për shka ko, a besën që të të këtë zedhe edhe kur? Po, në të regova që kryeministri Kurti është tërzuar, në ku vend nuk vjen me përgjegjë deputetve, del prej shirita ato këtu në një që i ka me qeverive të kalume për një pak pun që i ka pas më ba, më thanë del mirët me fotografia, me propaganda, po shkojnë veri, thudhë se veri është pjesë e Kosovës, a veri është i Kosovës, i bën gjithë shka bën, dhe më thonë për vota, u mendoj që sa ma shpejt e shkojnë vendin në zjedhe, ashtë ma mirë është për qëtëtarët u blikës Kosovës. Por, si do të shkojnë zjedhe? Duk u dërheqë qeveria, sëpse nuk po bën punë. Nuk dërheqët, por i afron opozitës votat për shpërbëret kuvendet. LDK-ja e ka pas një qëndrim pak më ndryshe për dalim nga PDK-ja akëja. Po, ne po presim vetëm Kurti. Ne po presim që më dërzu Kurti, sepse për neve është dërzu. Edhe veç më tërhesh dita ditës. Po veç tash nëse ndodhen zgjedhjet, por a mund të bëhen në verë, në vjeshtë,
kurdo që të banjë, do këtë ashtë të gatshme, ne kemi banjë një plan program, do më thonë, dy vite kemi punu në taku, imi taku me të gjitha strukturat e Elitës Demokratike të Kosovës, imi taku me shumë afarist, me profesionist ndryshëm, mjek, profesora, dhe kemi banjë një plan program ku i ka 100 projekte, do më thonë që të mirën e qytetarët ulikës Kosovës, dhe kurdo që të shkojmë në të zgjedhje, ne kemi gati programin, nuk kemi si ke qeveri që masi që ka fitu, po sa, më thonë pas 55 ditve e ka paraqit plan programin në qeveri, dhe më thonë edhe ja ka qenë fontan dhe shirash, bashkë i kom këtu dy deklarata, kësha mujtë me ledu që ka deklaru Albin Kurti edhe Zavec Kryeministri, dhe më thonë, kur e kam paraqit qatë plan programin, dhe më thonë, mas 55 ditve që kanë marrë qeverisjen, ku Albin Kurti ka thonë, po isho dy loj kritikash, më thonë, mas 55 ditve, na kena kritiku se me fillim e ka marrë gabim. Një kritik vjen nga ardhëmëria nga viti 2023, në vitin e mandatit tonë të parë si viti fundit. Po në sjemi atje, është maji i viti 2021. Më thonë, 55 dit dështim kjo. Dështim ajo, po ato dështime të konstatohen në vitin e fundit e mandatit, e jo në ditën e 55. Më thonë, kemi harë në ditën që tash lë dështime ki. Më thonë, ja ka njës gabim. Këto e ka thonë Albin Kurti vetë kuvendin Republikës Kosovës, kur ka qenë 55 ditë qeverisë, që ka thonë besnik dështimi, deklaratat e... Ka kërku ko, ka kërku ko... Ani që ta jemi po qatë vitin që ka thonë, kemi qenë vitin e fundit të zgjedhjeve 2023-2024, që... Cili është dështim pas dështimi, dështim shëndetësi, dështim në ekonomi, dështim në infrastrukturë, dështim në arsim, ju e keni bërë që për 3 vite, për 3 vite nuk kanë fillu fëmijë të simin në datën një qatorë. Për këtë, sepse për momentin, po i bin nga çdo ditë do ne jam qeveris për punë të mira dhe sukses është bukur nalt, pra o, edhe në sondazh edhe sondazhet rreshme ai obra na jem. Unë jam çdo ditë me qytetar tan, çdo ditë pe Vështres, Mitrovic, Skënderaj, Prishtinë, Gjilan, çdo ditë takoj me qytetar. Jon to hik shumë, jon to varfru dita. Ata po thonë se po e din, po e ndjejnë, po e ndjejnë, po e ndjejnë se i ka gënjë qytetarët më. Asociacion s'ka Zajednici, asociacioni një, s'ka toka për manastirin, në fakt, kanë morit rogat. Po përmanet Zajednici, më shumë asociacion, është një referinë së kështë të talë. Kanë morit, po Zajednici, ne mojnë amen, këtë edhe ata matë vëzhle të dinë Zajednicën e Kurtit, të cëpësion tutë me shku në për shkolla pe protestave dëmshme që ka bo, me përkën për qytetarë, dhe më thonë me zveti. Ajo është skandalozë që ka bëkë. Që ka bëkë, me anë pushtet, dhe me implementu këtë gjitha që ato, të cilat ka qenë këndër. Kysh del fushatash, unë për veti, nuk kësha mund me dalë në fushatash para qytetarve, mi thonë që... Me thonë që... Po mi thonë veti, s'kam ba skandale, nuk kanë... Po mi të rëthonë parti tjera, po folë për partinë për lidhë dhe më ratë kërë Kosovës. Po edhe LDK-ja kështu ka dalë, ka kërku vota... Ka kërku vota, po nuk i ka gënyë qytetarët të Republikës Kosovës. Ja, ka qenë disa prej... Po cilat, po të rëgëm abre një abre... 180.000 vendet rejat pune... Pani dhe bolë kam ba, qka kam ba? Qka bolë kam ba? Qka ka ba Kurti për këto 3 vite që ka rejt? Ka thonë Zajednicën se bëj e bani. Tokat e manastirit i bani. Ka thonë që ushqimi ka me qenë ma lirë, sa është ushqimi, sa është qumshi, sa janë vetësët. Ka thonë këmi bani 160 qerdhe. Sa i ka ba? 4, edhe ato është merit e komuna, nuk është merit heq e Albin Kurtit. Me qëta të është një mbështetje financiare? Ka me ba, në më thonë, banim për qiftet e reja. Qa ka ba, ja ka shrajtu tatimin në pronë? Shëndetësi, këmi ba sigurime shëndetësore, ku janë sigurime shëndetësore? Ka diçka që ka nisë? Ku janë doktorat, ku janë infermire që unikë? Ku ka nisë? Ku vonë është? Gjithçka është vonë? Po gjithçka është vonë? Ku ka antarësim në organizata ndërkombëtare? Hej, ki masa nga Bashkimi Evropian, tu ka ndalë fondet. Edhe kërkur që ki përmenë, ba, mirën me... Do t'ishte shumë i rëndësishëm, normalisht nëse përfundon që është në këshillë të Evropës. Do t'ishte një sukses jashtë. Ma shumë kena lëbu na si opozitë, sepse sëse opozita. Sepse këta e kam pas punë mi gjithë njerës të të ndiram një burimor, abdin është një farë, kam pas, që asu jo, a kjo bënjë, kjo zbënjë, kjo është me neve, të i veta është me neve, anë ka votu neve fushatën e fundit, dhe ne kemi kësi informacione. Na, unë për veti, po njësë ta sekretari e Komisionit për Integrim e Evropian, sëherë këm dalë, këm lypë më hekë masat, sëherë këm pas taki më hekë masat, ma në tarsu qëllë të Evropës, më antarësu në organizatë atyra ndërkëmëtare, dhe me hi bëjë, dërsa po këtë njëtë kur kanë qenë në pozit, kur kanë qenë në pozit, këtë njëtë deputet që jënë sëd me funksionet lartë, a ju ndalë kanë thonë, na i natë korruptumë, na i qeveria ju në kështojtë, më thonë, i kanë përqesh qeveri tona, e o të ashtonë me shku me folë në për kuvendet, në për parlamentet evropiane me thonë, zoti Kurti po jepë të ndira një burimore, kështu a ju batu se kumë bërë. Në rrasë zhjede, ku rënditet LDK-ja janë, si basi ush, a garanë? E para, sepse kemi një plan program që është në shërbim të qëtëtarve. Dele para, pa për bjuset Kurti, fuqia për dëndosës? Sepse e para kemi dalë në bazë
më thonë çfarë mashtruesi është kryeministri Albin Kurti. E, prandaj kësë rast është me nxitësprerjen të vinë zgjedhjet. Edhe shtetarë për shkak të këtë parti bëjnë nine part, po edhe unë e vetë me ndisë po presë, sepse dita ditës peshojnë të gjithë që LDK-ja i duhet Kosovës, i duhet një stabilitet si në ekonomi, si mindërish marrëdhënit me aleatët tonë, sepse ju e dini, ti edhe me Shqiprinë kemi probleme, e limo me aleatë tjerë. Thonë për herë parë është një kryeministër që bëvën 4 vite dhe nuk ftohet nga shtëpia e bardhë. Po, faleminderit shumë, zonja Krasniqi. Faleminderit edhe për ju.